Ky vlla shife, as nuk pjanin qa pi. Oh! Ej! Bro! Jo. Vesh pak, cila është, be, shipe që kjo? Vesh pak. Oh, Los Terroritos! Ah! Jo, përshëndetje, shqipe të mija, dhe mirë se erdhët. Por i kthena, shqipe, për sëri me lojen Steal a Brainrot, këtu ku ja ka nisë e gjitha. Por i kthena, shqipe, për sëri të kjo loja. Ua, po! I edhe ju të thëni Ta ulon të ku i ko? Se keshtu u friksu edhe unë e shumë, shqipe. Po tash më kujtu se i kum qu të një akont tjetër me i rujt, shqipa, aty, okej? I kum lonë vetëm që ta dy, për shkak se që ta dy janë që po m'japin pare mas shumë ti. Nejse, e kum pas edhe Tralaleriton, amo ato, shqipe, kum pas shef me rujt, për shkak se e di që këshyrin ata me ma vjedh shumë ato, edin. Kështu që po, i kam qëta, nal gjashtu s'kam sen, shqipe, i në to e po, nuk kam as një sen, për shkak se pse, sepse sot kom e këshyr me bo diçka. Gjashtu, shqipe, nesër kom marrë një update i ri kësaj lojës, kështu që do, he, apo të pëlqen, ha? Apo, dani me marrë Saturnin, veç pak, who wants Saturn? Pi tham, shqipe, kush pe dën Saturnin, pi tham këtyne, jena me t'jashit, shqipe, të lujt, jam në server privat, tash që se që vesh hinin një shqiptar. Se që shumë gjojnë, një zot e di, bro, pa shë zotin. Okej, dhe me thonë 50 sekonda, tash shumë puna e rebirthit që është, për rebirth, shqipe, na duhet Bombardiro Krokodiro, ha? Okej. Që e kjo vojja? Okej, ata e pro Bombardiron do të me marrë, shqipe. Edhe update-i për nesër më duket që ky koka. Vesh pak, shketi blik këta senat unë, shqipe, ma shpejt këtu, asi që bona i padukshëm me këta senat e tjera, se po tuta mos se na njoni mundet me m'vjedh dhe unë e bona i padukshëm edhe mos së më shujnë. Dhe me thonë që kjo së më duhet, kjo për me vrapu shëplaka, meduza, ta këshë që kjo shëplaka më sa ma e mirë, edhe kjo që të bën të padukshëm, okej. Që shtu pja bojna. Ate po presmi, dhe me thonë 30 sekonda, okej, të bona i padukshëm, edhe për me prek tash këto, se ka mundësi na i kush prej këty në është i padukshëm, shqipe, edhe është që tu diku në afër meje, edhe ua, shife qyshini mrena! Ej! Ku po don ti? Aj në to e po, shqipe, qysh e qiti klonin e, vesh pak, pse s'un po muj? A, pisi vogël. A, pisi vogël, vesh mos të nxonsh tash. A, të ngrejna edhe ty të ngrejna, a? A? A, pisi vogël, e qysh po mujnë be me bo që ton klon? Kure muj me bo dhe unë, be vlo mo? Po, o vlo, ma mirë e ki jashtë me dojë, se sun më në këto me vjedh. E ki padjova. E pse sun po muj miro shëplak, o bro, këti që është klon, interesant e kanë bo, a din, shqipe? Kur pe shikon, sun mund është me e bo me rrok këtë klonin. O, po të shoh, o vlo, ku je? Po, ik be bac. O, king. Ik pi këtu. Ma mirë e ki me ik, se sun o vjedhësh. Ti e po dën me ma vjedh mu Tralalerën e kuq, e unë që kom ik për me bo Tralalerën e kuq. Okej, ta morë mi pro këtë. Që shu thirë ky be Bombardirën. Mos, oh, që. Merë, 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 oh, merë. Inshallah, okej, koka e kësaj shqiptarës, zbes, qysh po vrapon me mnjek. O, zot, sa gjina, shife ti, shife ti ajo vajzha atje. E ka po, që dikush o të vjedh diçka. O, zot, sa gjina. Okej, dhe me thonë, e ku marrë, shqipe, tash më jena me bërë rebirth, mirë po pi them këtyne dy vajzave. Hej, qika, a mundeni mi marrë që to dy të fortat ta bajnë rebirth? Dhe me thonë, shqipe, Saturnin edhe këtë Tralalerën ta bëjnë për me mujt me një vetëm këta shqiptarët e këta t'jashtit jo, veç pak, mos është naj aj djali që qitu, se ka mos janë që qitu diku naj djali. Adin u ka bo veç i padukshëm. Veç pak. Okej. Mirë është. Veç pak, ku është qaj vajzë? Okej, që kjo mundet me marrë, një ta merë Saturnin. Para me nëni, shqipe, me marrë Saturnin kjo dhe me dal pi lojës. Merë edhe ti qito, merë. Okej, mirë është. Dhe me thonë, shqipe, ta bëjrë unë e rebirth tash, sepse nuk e di edhe sa rebirth am duhen të kjo loja mu, veç pak ta shoh. Ua, mos e godit, ej, ej, ej! Ua, te! Pa, mos e godit, or! O, një kinë se ky mu po mbron, po mos e godit. U, edhe këtë vajzën e kanë godit. Ej! Ka be. Hajde një apet merrni. Qyr ma ka qu friends që ky djali. Ua, don't hit her. Ik, mos e godit, leje se vetë une po du me lon. Leje ti. Mos e goditni. Okej. Edhe ajo tjetra, ku shka që ai vajza tjetër be? Okej, ajtë një ta vjedh që kjo pra, e njëjta. O, a mu po tutëm se pja vjedh kësaj në i kush. Oj, mshile bazën më shpejt. Vesh pak, qa u bloku kjo këtu? A ja kanë vjedh kësoj vajzës? Okej, rri ti këtu pra. O! Ua, bre, ma shpejt. Ajo vajza shqipe po thot se po mundet me vjedh, veç pak, që kjo mundet me? A, që be ky po do kësaj vajzës mi vjedh, ej! O ti mangup! Mos ka bë mi vjedh kësaj vajzës, apo nin qa po tam? Veç pak, ba, bëri nonën që ta t'jashtit be shqipe shumë, shumë, shumë po lypin. Veç pak se tash më duhet me një edhe veç pak naj kush tjetër këtu tash. Shefe qysh e ka bë vetin të padukshëm ky për me mujt me vjedh atë vajzën. Qyre ky tjetri. Qyre ky bicirruki që çdo ka pas ka me të lon, ku pa don ti me vjedh. Që kjo vajza? Ik maj, ku pa don ti mi vjedh se kjo sa shqip. Ec maj, mbyllë bazën. O, ka blloku. Ej! O, dikush e të më vjedh mu! Bro, mos ni! Kush më ka vjedh, mër? O, shkaj Saturni. Kush e vjedh dhe Saturnin, mër? O, kush ma vjedh dhe mër Saturnin? Pa ku bre nonën po ma vjedh? Ah, nuk e di, okej. Shive, po rri qetë, okej. Po rri qetë, s'po du me bon panik, okej. Ah, ta bojna rebirth për tash. Mirë, rebirthi tjetër ku ka 1 bilion. Okej, shke ta marrë tash të kjo vajza tralalerën e kuq. Oh my God, s'ëm po muj me besu. Nejse shqipe i kam edhe 3 Saturna une te aj akonti tjetër, edhe 3 Saturna i kam. Ah, kloshart e vajla, ah, mangupi vogël. S'po muj be bro me kuptu qysh mujti me ma vjell qaj Saturnin qaq shpejt e se kum pa pasha Allahin. Interesant, okej. Okej, të me thonë sa du të mi bon atash për rebirthin tjetër, 1 bilion, a? 1 bilion për sa mujna mi bon, besoj për një. Okej, po presmi pra. Këtu spinin s'pe prek mi, po a dini shka po do me bon shqipe tash une? Po kam qef me ja rrit serverit fatin, ama veç pak njëherë desa ti kjen këta t'jashtit. Okej, që ky s'pas ka të fort. Okej, a din shka po bëjnë shqipe? Se që të vajzën nuk janë të e lonë rahat që të vajzën. Hajtë se une e ruj. Ose veç pak. Valla, shqipe ini të më po jam shumë i qetë. Na është ini të më thonë, ama mos u mërzitni shqipe, se i kam edhe tre Saturna i kam. Kështu që mos u mërzitni. Edhe tre Saturna i kam, kështu që edhe ta këshymi sot mos po më qëllon në i fort. Por që tonë shqipe dikush që po është afër këtu, ama unë e kam problem që se kom bo serverin me një edhe këta shqiptarët. Ta bëjnë shqipe me një edhe këtë tjerit. Okej, tash mujnë me një edhe ata tjerët. Qa ko ke vajza që po më godet? Oh, sa larg. A larg për gjujga? Oh, okej. Të me thonë, 1 bilion shqipe më duan, ky 70 milion i ka bon, që i bjen miliard janë larg. Që të vajzën janë të nguc shumë shqipe, që të vera, që qëta janë të nguc shumë, po dëjnë mja mora, mo shife bro kjo çka ka këtu. Normal që po dëjnë mja vjellë shkritës. Qa po ma bën me krye? Me demek ju. Po. Okej. Ta shojmë a jena vesh shqiptar këtu në server për me muj shqipe unë mja nis shifni shqipe. 58 58 kësi farë vjedhje i kum bon shqipe. Dhe me thonë mas shumë ti në server komune që kum vjedh. 58 i kum vjedh kuku. Okej. Ma kanë vjedh Saturniton valla. Ma kanë vjedh Saturniton shqipe. Amo, veç pak ajo hona, e veç pak kjo e kuqja. A vjen, u, Blood Money u pos ka hek tashmo shqipe. A din që u kon ajo e kuqja, u pos ka hek. Okej, hajtë se s'ka lidhe, shqipe, hajtë se s'ka lidhe se apet. He, qa po dan me vjedh ti, ha? Ik se s'jet ti shqiptare. Kush nuk ka shqiptar si këter pi këtu, i tikni kejt, ikni mos t'ju shë. Me nxis po presen me vjedh. E po që, qa me bon? O, kam shumë Saturna, edhe tre Saturna i kam, kështu që s'po mërzit na iq. Kam Saturnin e kam shqipe tralaleritos. Tralaleritos është sa, pff, sa dy Saturna është, edhe 500 milion duket e ka për. Jo, a? A 1 milion për se jo, a? Jo, më do këtë 500.000 për sekund, okej. So di a mi arrit me shqipe fatin serverit që qëtu, a me prita në server temin me rrit. Vesh pak, dhe me thonë, 1, 2, 3, 4, 4 t'jashtit, ha? A dini qka po du me bon, shqipe? Ta këshyri, mos po muj, me dal pi lojës edhe me hija pet në loj, mos po ma qet bazën që atje poshtë. Po dal pi lojës, edhe po hi apet, mos po ma qet bazën atje afer. Dilni edhe ju. I thëm, shqipe, dilni edhe këtyne, pi thëm dilni. Dhe ja, shqipët e mija, ku jemi? Ko pa dante me vjell, ko pa dani me vjell. Po qa ishit kon bre nonën. Okej, dhe me thonë, shqipët e mija, kum hi me një server tjetër ku ma kanë qitë bazën offer. Pse, shqipe, është gjithmonë mas mirë të me pos bazën që tu? Për shkak se kur del diçka i ri, veç e merr edhe me njerë të vjen këtu. Apo më kuptoni? Veç pak ta mbylli bazën, shqipe, se ko marte, pa ma se i më dil mër jashtë se po të rroki pa shakit. Dil mër jashtë mër se po ta shin edhe shqiptar që veç po s'ka i njoni. Ti blej, shqipe, unë këta se s'pas na pare, veç pak ma shpejt që ti marrë do pare pi këtu. A bre nonën sa po më vjen një natë. Po më vjen një natë që ma vjedhi Saturnin qaj, bre, edhe për pak sonja, për pak, shqipe, sonja vjedha pastaj apet, se që aty e pat po. Veç pak njoni po s'ka shumë të shtrajnë, shqipe, që qitu. Ah, po s'ka dal pilojës. Bro, si peshojnë që po inë shumë njerëz të fort, po dalin, shqipe, pilojës këta, nuk e di pse. Okej, Dark Matter Slab, Meduza, edhe okej, Buggy Bombi fort s'po na duhet. Dhe me thonë kjo për me vrapu shpejt, kjo shuplaka tjetër, Meduza edhe që që kjo. Ta shoh çka është që që kjo senja, më duket është. Ah, veç pak, është. Veç pak kjo shuplaka sa po të gjun larg. Ah, okej. Oj ti vera, mbylle, mbylle bazën, mos e lën kërkën se nuk i kam besë këtu në t'jashteve unë. Këta t'jashtit janë majmuna. Majmuna janë këta t'jashtit. Shumë i noti kum marr. Brainrot Godi po thot vjen të 950.000 lajka. Oh, okej. Okej, mirë është. Ta shikojmë, shqipe, tash, a be me naro naj sekret, shqipe, këtu i shkon perfekt, po ta pres me maj thik çka po na bjen. Mos pa na qëllon naj sen i mirë. Ai që na ka ra për baloni, veç pa, mos kam naj sen për rebirth. Ah, bom bomini kuzini, që bash qëton, shqipe. Bash qëton kom e marr për rebirth me bon. Bile pe bëj rebirth tash me njerë. Pe bëj max rebirth, okej. Oh, 1 bilion euro na duen, oh. Na duen 1 milion euro, shqipe. E, 1 miliard, më falni. Ai, unë e muj, shqipe, me ata kontin tjetër edhe me marr tralaleritën, mi bo parët. Po tutëm se po ma vjedhën apet bre nonën be sa të poshtër ishin konë bre. Vesh pak që kjo çka po bën? Ah, kjo po muj ka me e ngrej. Oh, bro, që kjo është shumë e fuqishme. Dhe, oh my God, që kjo shqipe koka shumë e fuqishme. Imagjinoni, shqipe, kur dojna dikën, dikujna mi vjell. Unë e kapi për shembull me qëtë senën, e ngrej në për hort, në për vend këtu, dikuj shkon i vjell. Amo du të me bo bashkëpunime me këta shqiptarë të në me fonsat, a din? Mi thonë këtyne qështu qështu dhe këta u më nimojnë. Okej, s'po do mi vjedh këtyne se këta janë shqiptar, s'po do. Ah, që po s'ka një djalë brenda, që u shfaq ky. Ja vjedh. Po s'ki qish me dalë se. Oh my God, okej. Po s'kam qa me marr. Që qëton po thot merro i shqipe, qëtë Cocofanton. Pa i qa me thonë, bi shqipe, ky Cocofanton nuk është edhe i keq. Hello, kjo vajza po thot, a unë shqiptar kjo dhe kjo? Hello. Po, shqiptar. Bro, aq shumë shqiptar janë të 1 miliard, a mujna mi bo mi shqipe 1 miliard euro? Oh, që mërë ky vesh 100 milioni pas ka bon, edhe 900 mi bon edhe shkuam. Po. Vesh pak, t'ja marr, shqipe, vesh pak. Vera po ta marr o din din, pastaj ta kthej. Okej? T'ja marr, shqipe, o din dinin, vesh ti bëjnë që ata parët. Ta kthej pastaj. Veç ti baj parët një b. Ti bëjnë, shqipe, 1 bilion, adin? Kështu që ja kthej kësaj vajzës, adin? Me mos tanin merr hala. Vesh pak kush është më i forti pastaj? Ah, ky i verdhi. Gold tralala, tralalero. O, ma shpejt se bazën qele kam se po ina i kush. Po ina i kush se me nxis po presin vlla çka i ke po. A çaj çam ka bon për nonën su po miqët. A besoni, shqipe, edhe pse është loj, kur po vjedhin, po më duket të bro sikur janë të më vjedh në pasuni një jetë reale. Pasha Zotin, a dini mërë sa rond? Në që se s'un besoni shqipe kur e luni ju, këshyrë në kur t'ju vjedh dikush në sen e shini qysh ninu, o bro. Si kur me ta vjedh një trale në i far kukulete. Ama pet, shqyqyr që i kam shqipe edhe ata tjerët, e s'po manin. Okej. Mja fut serverit fatin për shqipe, hajde t'ja fus me për 250 Robuxa. Mos pa na qëllën rastësisht në sen. Ama këtë tjetërën e kanë bo shumë shtrejt këto, bro, 1000 Robuxa, si ja vlen. Okej, lucky. Ja futa luck. Ta shqipe, ta këshyrë mi mos pa na qëllën në sen. Sekreti, apo në sen tjetër. Po edhe me na qëllu më duku se dia kom pare unë, o bro. Se më duku këta sekretet kanë 100 milion kushtojnë, a 200, a nuk e di ka sa e kanë çmimin. Po pres. Po pres, shqipe. Dhe me thonë, sa i kam gjithsej unë këtu 200, diku 300 milion offer. Okej, offer jena për 1 miliard. Bile mos është mirë me ja vjell që se i vajzës edhe një. Ah, t'ja marrë me edhe një. Amo ja kthej shqipe, pasha Zotin, ja kthej pastaj. Jo, ja kthej, po bile vet. Bile... Ua ti! Far majmun, po... Qa po këdo, se shë vëlla? Vjen i merr vet, a din qysh kesh të thonë. Okej. Tash, o, vesh pak, mbyllë mër bazën. Njerë për momentin s'po na qëllën sen. S'po di be shqipe, a me ja fut edhe njëherë këti far serverit fatin atja fus. Me 1000 Robuxa sa shtrajnë të bro. Shqipe a ka mundësi me bo like video? Shqipe a be bën një like videon? Se 1000 Robuxa pja fus. Kuku. Shqipe a ka mundësi bro me bo? Tash ju që po më këshyrni. Kap në telefonin, që ose jeni të këshyrë në televizion. Kap në telefonin e bën një like. Merr një mamit, babit, vllavit, motrës, hallës, dajës. Kit merr një telefonin edhe thoj do të m'ja bo Taulantit like për shkak se 1000 Robuxa pe blen. Okej. E blejta shqipe. Shë që tash vesh po pres mi shqipe, po këshyr mi sere. Shket shqiptar jena në server, më duket një dy t'jashtit, po këta t'jashtit na si lojna këtu me vjedh në sen, qy orangutini, ajde ta marr. Pak, pak, bile na shtën aty na i pare, aty këtu. Oh, elefant, a peshe? Ej, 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 mos gabo me marr. Oh, what ti? Po mos gabo me marr, o vlla, çka se une e kom asi. Lina po don me marr, Lina! Lina! A pe don ti ja? Po ti s'ki pare më duket. Vesh pak, sa pare i ka? 67 milion. Jo mër pas. O, që ky tjetri? O, mos e vidh. Ej! Mos e luck e kum bo une. O bro, ma be se une luck e kum bo be. Ma shpejt be, mas te be. Po ma ne be qështu be. Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Ej. Mos, unë e kam bo luck. Mos vjedhni. A, be që ky. A, be ti djal. Po pse be ti djal? Po pse be ti djal po këshyr me godit ku unë e kum bo luck serverin. Ku po don ti merre hajt? Po normal që e marrë, bro, se unë e kum bo serverin luck, që i bjen mu më takojnë këta. Unë e me dash tin të serveri jem privat edhe kërkush për juve sun hin aty. Apo më kuptoni shqipe? Se une me qëllim pilofonsat me lujt me mu për mos me thonë që adin. Se une për shembull kit muj mi qit jashtë tash pi serverit, edhe thjesht une i marr krejt. E që ato po them se ky ku ka ma nryshe, dhe me thonë diamond kokofan të kuka. Okej. Edhe sa kena kësi? Edhe 25 minuta. Besoj që o mjaftueshëm. Besoj që o mjaftueshëm shqipe. Edhe jena ofër 1 miliardit. Ajde ta shohim mos po na qëllon diçka e mirë. A, o be me na qëllu naj sekret. Amo, inshallah nuk e blin këta. Mos e bleni ju asnjë, se për që aton e kam ba luck serverin. Lucky bjen dalin ma shpesh kësi. Qa po kesh është i vajs? Ha? As pak. Që ky pas ka mu konë shqipe i fort, nesër, që ky me Ylber. Valla për këtë balerina kapuçinën gjithë kom menu shqipe son shumë e fort. Amo i si e fort kja. E kuqe e kom fjallën, ade, kur del e kuqe. Iq nuk e di pse. Ajde po pres mi se mundet me na qëllu shqipe na i sen. Oh, që, ah, ja. Që ta merne. Që ta merne lirisht. Lirisht merne që ato. Dhe me thonë rebirthin e kam, vesh 1 miliard. Nduen. Ajde shqipe. Ta ngrejna që djalin. Se një me ky, një me shqipe ky djali, s'na len sen atje me bo. Oh my God. Valla që kjo që po të ngrejnë mas, koka shumë e keq që shqipe. Që kjo laseri, shumë i keq, që kjo dora po me nej. Oj ti verë, që me mshile ato? Okej. Frigo Kamela, merne kush e don. Frigo Kamelën kush e don për juve në kush merne. A më intereson be, bro? A ka në sen të mirë që ky? Jo. A më intereson? Oh, pas ka brain rot edhe ky god aty nalt. A më s'pe. Oh, kush e ka qitë këton këtu, ej? Prishne. Prishne. Ha, se krejti s'dën me na dol. A më duket që i pa atëherë, kur e kum bo ta ajo videoja tjetër, kur e kum bo më duket me luck serverin na ka dol një sekret më duket, ha? Mos na ka dol Saturni më duket, po Saturni më ka dol, e mojnë men. A, be qa kom qef me më dol Tralaleritos brajnone, shumë të vështirë, po janë që ata me na dol. Se fati serverit be vlla që është max, 22 minuta. 22 minuta, shipe. Okej. S'po dia me rrotollu shipe këtë farsenin, amo unë e kam këto tralalerën e kuq, po adhen pse mi harxhu Robuxat që aty. Ti sho puna i këtyne rebirthave tash se sa rebirtha i kum bo. Dhe me thonë, unë i kum bo 6, më duhet 1, 2, 3. Edhe 3 rebirtha, që dhe me thonë tash një e bojna me 1 miliard, edhe pastaj i kam edhe 2. Bam! Okej. Qa po këshyrë ju këtu, a? Oh, që me kjo vojza mrena ka një qapë, she? Që qëton shipe po kam qef me e bo. E në që se kjo vjedh për shembull tash, a mundet, në që se vjedh, vesh pak, nëse e vjedh pi mrenda, a mundes jashtë me dal ajo? E kam fjallën shipe që shtu që pe bën vetin klon kjo. A mundet me e kalu këtë lasirin e kuq? O, mos më ngri. Oh, tralalero, au! Ej, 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 ej! Oh, ej, far fati, shif në shqipët e mia. Haha! Na, ej! Kush të ble? A, be që ky apet që ky djali. A, që ky djali problematik. Që ky djali problematik. Vesh pak shqipe me hek diçka. Okej, vesh pak. Tash besoj që i kam parët tamon për. Ah, i kam, okej. Tash me ja kthy qasaj, vesh pak. Vera, hajde merri të tuat. Vera, hajde merri tuat. I thash shqipe qasaj vajzës, një të vjeni të merë që ata të vetat, që ja ku marrë une. Jo, po thot. Pse maj? E s'maj merri se s'janë të mija të ata tuat janë. S'po du maj ti. O, ashtu kështu s'kam venu ne, du të me bë rebirth. Duhet me ba rebirth, ashtu kështu. Okej, duhet me bë rebirth. Po kuj mi thonë be vlo se që ati s'un pi besoj që që ti djali, që ti, se që ky, ai nuk konë që mi vjedh ky edhe del pi lojës amo, vesh pak. Hajde, merrni krejt këta, se pe baj rebirth, edhe mi ktheni pastaj. Vesh pak, ti mojnë men çka kam. Odini, nejse, ky Odini nuk është i jemi. Dhe me thonë të minë shqipe jenë vesh tralalero i kuq, edhe tralalero i kaltër, edhe kokofanto elefanto i diamontit. Që qëta tret janë të minta, den? T'ja hapi bazën. Qëta tret shqipe janë të minta, den? Për mos mi vjedh edhe këtyne mos mi hin hak. Kështu që, se unë i kam shqipe të aj akonti tjetër i kam këta, a den e pse m'ja marr. Orangutini gold ka doli. Edhe sa ka fati? Edhe 18 minuta. Ajde mër edhe 18 minuta inshallah mër diçka mër. Okej, vjedhë të kuqin, ajde, ajde vjedhni, vjedhni. Pasha zotin ti kthej po thot që ky djali. Okej. Ani pro, mazi. Okej. Mazi po bën be zotin që ky djali mi kthen, amo duhet me prit derisa të shkojnë sekonda se sun muj këti mja qel. Veç guzinin një talon, shqipe se ken tu e vjedhë dhe guzinin këta, okej. Atëherë shqipët e mia besoj që talonti është gati për rebirth. Oh, qymër? Çka mu hapë tash? Oh my God, okej, rebirth. Ah, shqipët e mia talonti me rebirth. Ajde tash. Mi ktheni ma shpejt. Çka ka marrë kjo vajza? Kjo e ka marrë që qëto, okej. Do me thonë shqipët e mia mos po na qëllon gjithashtu rrugës në një. A din, pse mos me marrë? Qështu? Edhe sa e kena fatin, edhe 16 minuta. Ajde mërë najsen dilni mërë. Diamonti ke jemi. Para mendoni shqipe me marrë diamond këtë. Se kish edhe Saturni, po mu i keme qëllu i dukatit. Saturni i dukatit, ose diamond, ama është shumë e rralla ja. Tjetër mo cili u konë? M'doket as njoni këtu. As njoni, shqipe, m'doket mo këtu. Mos t'ja vjedh edhe asoj vajzës, se gjynah. Veç pak, dikush pi këtyne ka vjedh që qëtu. Që ky, i funit ka vjedh diçka. Që qëto? A ka vjedh që qëto, mërë po, a? Ja vjedh e kjo vajza dikujna. Shife, stolen. Ku i ka vjedh? O, që ti i ka vjedh dikuj që ajo vajza. Ku? Nuk e di ku qa ajo i jashtë ta shqiptar, se di vesh. Ku ve sa keq po vjedhin, be shumë be një loj, shqipe, që nuk. A din, ka njerë, shqipe, së po mundesh me vrejt hajnat, së po mundesh mi vrejt, vesh ku po ta qet këtu. Amo që është ma i keqja kësoj lojës, shqipe, në qëfë se e keni naj armik që qëtu afër, ball për ball, si kur unë që e kam qëtë vajzën, ikni me njerë. Ose, a din, si ta shini dikën pi qëtu afër që po dal m'ju vjedh, o, shumë lehtë e ka, se qështu ma ka vjedh dhe mua i muti ma irët. Ball për ball meje u kon. Edhe ka i me klon mrena, edhe pastaj ma ka si, ma ka vjedh. Vesh pak. Do këtë, shqipe, nuk pas na kësi të mint mo qa ku marrë, që ta më do këtë i kum pas, apo më zgabofsha. Ta mbylli bazën, ta shem të arsan rebirthi tjetër, 5 bilion. Ua, pasha zote me dash me marrë Tralaleriton. Okej, rebirth ky, edhe 14 minuta fati, okej. A, be duhet be, shqipe, një Saturn me naro. Vesh pak, mos ka që ati poshtë najsen? O, më duket. Ajo, burbaloni ku ka. Që shkesh të thonë, shqipe, unë ta këshyri që ka orë këtu tash, te rebirthi. A, kjo, 5 milion, pastaj kjo që bëhet cloner, Flame Sloppy, okej. Dhe me thonë kjo për me vrapu. Sloppy që qëtu. Ky, vesh pak, këto që qëtu, kjo s'po m'duhet, kjo s'po m'duhet, ky klonin ta përdori që qështu. Okej, ta shikoj, shqipe, që të punën e klonit të nëse qysh është. Ah, oh, sa interesant. E në që se du për shembull me vjell, a muj me dal jashtë, mësa nina? A, mujsh me dal. Mujsh me dal nesër në mëngjes. Ja, valla. Nëse ky kloni, shqipe, a dini për çfarë është i mirë ky kloni? Ky kloni është i mirë veç mi hi dikuj brenda. A, çumër? Veç pak. Qysh muj mër tash? Veç pak, çkon të ecë mër ky karakteri jem vet? O, bro, vet të ecë. Pasha zote që ku jam unë? Çka të bo mër ky? O, tu e koma. Ku qysh po hec ky vet more? Bro, valla vet të ec. What? Okej. Interesant, shqipe, kuka. Ta shë që kjo shëplaka është e fort. Dhe me thonë klonit, kloni, shqipe, kuka që aja që s'po mu i kanë me të godit. Se unë në fillim të lojës, kur e kum lujt këto, thojshëm pse disa persona s'un po muj mi godit me shëplake. Pastaj e kum vrejt se qa kuka puna. Amo kloni kuka i mirë vesh mi hi njerëzve brenda. Edhe pastaj bon shi pa dukshëm, a din? Edhe vesh presi, shqipe. Që kjo është e mirë. Mere u din dinin ton, po thot kjo vojzë. Cila mër? Ku e ka mër kjo bazën? A, sa larg. Vesh pak, a jemi është ky u din din dunja? A jemi o a? A jemi koka ky a? A, unë pas në arru krejt për me marë. Edhe pse? O, ma ka mbylloj, qile më i ti vajz? Hape! Okej, mos ta ka qëllu në i fort rrugës, e s'pesha? Jo. O, i vjedhë që kjo vajza. Oh, kuku që kjo vajza i myti. U myt që ajo vajza. Që ajo vajza t'ju vjedh. O, Elfir. Elfir. Faremën, Elfir, kur s'pës tani? Elfir. Që asë shka pjanin këti djale, që mërë se t'ka vjedh ajo vajza? Ua bac, t'ka vjedh ajo vajza, fal po thot. T'ka vjedh mërë ajo vajza. O, kuku deka krejt. Që ke vajza, shqipe, kuka shumë, qysh me thonë, problematike. Na të fol knena, ajo pi hi njerëzve në bos, edhe pi vjedh. Me pos kujdes. No është hajde merre mu po më thot. Bro, çfarë zemër mirë koka që ky djali? Që që ky? Para mendoni, shqipe, edhe pse pi vjedhin, po thojnë no është merr. Haj kuku. Çka më vynë për rebirth, oh, Kokofanto më duhet. Amo më duhen 5 bilion. Dhe me thonë 5 bilion, shqipe, nuk është edhe shtirë mi bo, por. Na duen, që thonë, do të me prit pak. Qysh po ik, po tutët. Okej, ta pres me mu kry shqipe kjo lock-i, edhe pse po më zhgënjen sekreti. A besoni shqipe ma shumë po dalin sekrete të ajo loja jeme, Steal a Toyland? Për nërë shqipe kush nuk e ka po alo atë videon, Steal a Toyland shqipe, loja e jeme. Dhe me thonë që është kriju, edhe është shumë e mirë. Qështu e njëjtë është, normal, ajo është fresh loja sa ka dal, nashta bash e njëjtë si kjo son, se kjo është ma e maru me mirë, shkaku se këtu kjo është pi ma e irët, a din? E ajo tash u kriju, mirë po, qysh është për fillim, është super. Super, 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 a din, ka ekstrem potencial, kështu që me nxis po pres me ardh ma shumë shqipe figura aty. Sekretat fort, okej? As i shumë të shtrejt. Po pres me edhe pak. Edhe 9 minuta. Që ke shëplaka, ta sha është e fort. Oh, me qka më ka gjujt më njoni? Që ke shëplaka me flak. Apo më duket ta të dosh me vjell që ke vajza që tu. Që që i boj ka kjo këtina. Mbylle po thot. Bro, sa po më nimojnë këto e nuk janë normal, pasha Zotin. Që ke djali. Ha, gjina. Oh my God, okay. Që është bashkë jetë nuk ka sekreta shqipe për ta ulonte 1300 Robux a kanë shku noji. Sikur me shku shqipe me naj liqen apo me naj lum edhe mi gjujt parat aty. Krap, cëk. Që është të shqipe, për qef mi gjujt adin. Një bile një sekret bre nonët më kishë ra qaj Saturni be. Se më merdhi natë be pi qati qenit bre. Se më kom me më zonë gjumi natën. Tu vjedh këtë djali, ej! O, Elfir! Au, Elfiri ta shkon të jani pasha Zotin. Që ky Elfiri, unë nuk di qon puna këti Elfirit. Ky vlla që, shife as nuk pjanin qapi. Oh! Ej! Bro! Fal për ujkun, ujkun mas dere. Oh my God, yes! Oh, Zot, ma nërëqe videon. Shife, ma nërëqe videon. Oh, kuku. Ma nërëqe videon. Sa kesh të thonë parës shqipet e mija që mu ka prish dita. As unë ko me mujt me fjet natën edhe vjen këtu baba Saturn. Ah. Bro, shive. Ama a dini pse ka dalë Saturni? Sepse ju keni bo like videon. Ju që e keni bo like videon shqipe ka dalë ky, okej? Për që aton shqipet e mija. Ah, e, qfar foti. Që aj peta e vajza të vjedh. Shife, shife që shpi vjedh kjo vajza njerëzve. Shife, dy vajza të rrej me zviti. Që lele kjo vajza tjetër që shpo vjedh. O, Zoti madh, o. O, sa gjyna. Ma be mos i vjedh në kësaj verës, mos. Se kjo vera gjyna është që kjo. Arsyeja pse i nimove shqipe është se Adhen gjyna. O Elfir, po ti pse o Elfir pi vjedh asaj e pelen bozën tonë e qel? Unë s'po të kuptoj. A dini shqipe që shon ky Elfiri të ja bo? Që një shembull, thjesht e kini market edhe je tu punu në market, je tu shit. Edhe po shesish, po edhe po të vinë hajnat po të vjedhin. Thjesht ti pelen kacën qel, a din atë harkën aty. E len qel ky, që shtohen t'ja bo ky? Po ti, shife, shife ky tjetri. Ta bëj kishe spesha, ta bëj kishe spesha. Ej! O, mo, mo, ej, ej, ej. Ku shove që ky djali? Mos pa na qëllon edhe naj Saturn shqipe nuk i dihet. Mos pa na qëllon edhe naj Saturn shqipe. Ti marr parët. 1 bilion. O, kjo vajza apet është i vjedh. O, futja maj. Ah, okej, vet ja pas kalon, ajo më duket shqipe. Ja pas kalon vet, që më thon fal, okej. Ajde be edhe një me më qillu be sekret, be pasha Zoti shumë jam i lumtur. Ai s'besoj shqipe se më duket për çdo fat që pe bëj une një sekret po qëllon. Dhe me thonë, 30 minuta po është fati, edhe që aty në brenda 30 minutave më duket po t'jep dy kësi brainrota, goda, edhe një sekret. E tash ky sekretin varet çfarë. Ky Saturni më duket, veç pak mos ka. Po, Saturni shqipe është pi sekretit maj s'po ish me thonë maj dopti amo ma pak që po t'jep. Se ky tralalerito s'ka po t'jep 500.000, ky 1 milion, a din? Okej. O, ja vjedh, ja pet ajo vajza, veç pak, a unë t'ja vjedh, a vet është t'ja lon? S'pe kuptoj, a unë t'ja vjedh, a unë t'ja lon? Jo, besoj që unë t'ja lon vet, aha, okej. Qyre bazën qele ka kjo vajza. O, ta vendosi një kësi. Ka sa interesant ishte që ky shqipe. Ky, am gjun edhe mun ky? Që shi gjuj ka njerëzve sa cute. Futja, futja shti djalit, futja. Futja, futja shti djalit. Futja. Futja, futja shti djalit. Oh, edhe mu mërë për më godit ka. Unë e kinë se mu së më godet. Qonë ky qelësi mërë? Ah, qelësi është. Ah, po mu i ke ku dën ti me vendos këto dhe sa herë dën. Aha, okej, pe vendosi pra që qëto. Okej, mirë është. Ta shojmë shqipe edhe 4 minuta. Okej, edhe 4 minutat e funit. Ta presmi shqipe. Taulant. Qa po dën me më thonë ky djali mu? Ky djali po dën me thonë diçka. Valla që kjo meduza shumë e keqe shqipe. A din? Që kjo? Te për e keqe që kjo meduza shqipe. Pasha zotin. Kur po të ngrinë, sun po bëjsh asë një sen tjetër. Që aton po thomëne. Mylle bazën. Paj, s'besoj që po vjedhin se vesh një jashtë të është. Ajde pe ta marrë edhe që ton Rhino Tosterino be shqipe që shton. Edhe pse nuk po na jep shumë pare, po pse jo? Okej, ta presmi. Rebirthi tjetër shqipe më duket është i para fundit, a? Edhe vesh paret kanë me na u dosh. Këta i kena tjerat. O, na po na jep ka shqipe edhe këtë shpatën. Që kem duket është shpata ma e fort që ja kom po disa shqiptarëve. Vesh pak, bro, po kam qef krejta mi pas këtu shqipe te indeksi. Pas ka diçka që nuk e pas na une. Ah, vesh pak, se po kam qef krejta mi pas e shqipe. Mos o që kjo? Ta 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 saur? Jo. Vesh pak, cila është be shqipe që kjo? Vesh pak. Oh, Los Terroritos! Ah! Farfoti! Farfoti! Oh, ej, ej, oj ti vajz, mos, mos, mos. Ej, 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 oh, be mos, te be mos, be, be, ej, mërë të kala dartë. Lina, Lina, no please, Lina, no please. Oh my God, yes. Oh my God, çfarë fati shqipe. Pasha zotin se kum besu që na dolin dy në fund. Oh my God, çfarë fati. Ej, pasha zotin, Los Tralalaritos. Oh my God, sa fort. Qa po thot kjo vajza? Më sho të dojsh me më thonë mu, why? Pse më gëdite, ha? No, please don't hit me. Okej, dhe me thonë shqipët e mija, ja kena, qysh me thonë, mu nreq video ja krejt shqipe. Para mendoni çfarë fati kum pos. Se një parë, ma kanë vjedh Saturnin. Më ka dol Saturni. E dyta, Tralaleriton s'ma kanë vjedh, po e kam kësi një, po edhe një që e mora tash. Bro, tepër be tepër fat kum pos, pasha zotin. Valla shqipët e mija çfarë fati. S'pe di as qa më thonë. Ama jep një, please. Po ti më im do këtë plot ki këtu nal. Ku e ka kjo vajza vendin? As. Valla pas ke plot. S'ka, ka njerë ja do njerit, ka njerë ja do, ka njerë s'ja do. Vesh pak, ti pyes shqipe këta qysh thirrët që ky i peste. A me tregoni si e ka emrin te indeksi figura e 5? Bash po kam qef me dit shqipe cila është se po kam qef krejta këtu te indeksi mi pas. Vesh po kam qef me dit emrin, se nashta këta e kanë. Ta shem qa po thënë. Qysh, a, Talpa di Ferro, po thot. Aha. Talpa di Ferro, as nuk e di qysh do këtaj. Edhe sa është server lock? 10 sekonda. Edhe 10 sekonda. Ah, Talpa di Ferro, që ky? Që? Ah, Talpa di Ferro. Jo mërë s'ko ka Talpa di Ferro. Ah, mos du të ky në bazë me mordh mu, pastaj shfaqet. Ah, vesh pak? Jo mërë. Ah, Talpa di Ferro, common duhet mu konë. A jemi u konë tjetër më duket, u konë. Jo be më duket s'ka lidhje çfarë është. Ah, jo nashta ka lidhje. Po be që ky Talpa di Ferro koka, po. Amo që common, që tash është common. Tash që kjo është common shqipa, jo mërë gold pe qet. Golda më posh pe qet common. O bro, pse Vesh pak, vesh pak. Bro, qaj mër koka nuk po ma nje. Pse s'po ma njen? Pse s'o të ma nje mër? Po, u kry. U kry server locki. Okej, nuk e di shqipe pse, amo na ti marrë mi parët, shumë shqipe jam i lumtur. Pasha zotin që na ka qëllu Tralaleritos, sekreti edhe pastaj knena Saturno. Do me thonë, ekstrem shqipe kam qenë fatlum në këtë video. Jam shumë i lumtur dhe shumë i gëzuar. Kështu që, shqipet e mia, ky ka qenë fundi i videos. Shpresoj ju ka pëlqyer gjithëve. Like, comment, subscribe, ju du shumë. Bye bye.